të moshuarit mbi 70 vjeç që janë vendosur në radhë këtë të mërkur për të marrë dozën e parë të vaksinës anti-Covid. Të moshuarit e paraqitur pranë qendrës shëndetësore thanë se e kanë pritur këtë moment dhe se nuk kanë asnjë frikë për të vaksinuar kundër sëmundjes së koronavirusit. Ata u shprehen se do të shkojnë sërish pas një muaji pranë qendrës shëndetësore për të marrë edhe dozën e dytë të vaksinës e shpresojnë që ajo do të mbrojë nga infektimi i koronavirusit. U kom bashkë me bu vaksinën, gjithë s'kom frikë hiq, marrë për kjef, edhe mu bo kjefi që më thonë se hajde. Erdhëm për të bërë vaksinën, shqyqyrë që e prunë, nuk besoj se janë të dëmshme. Kim dashë me bu vaksinën, s'kimi trek hiq, a kanë bërë gjithë, marrë me bu vaksinën. Ndërkohë infermieri vaksinator në qendrën shëndetësore në Klos, Bashkim Doka, tha se procesi i vaksinimit po vijon normalisht dhe se të moshuarit po paraqiten sipas grafikut të caktuar nga mjekët e familjes. Fillimisht sipas tij po vaksinojnë të moshuarit me sëmundje kronike e më pas edhe të tjerët mbi 70 vjeç. Sot kemi 130 doza. Janë vaksina CoronaVac kineze. Do vazhdoj vaksinimi sipas planifikimit që ka bërë mjeku familjes. Mosha mbi 70 vjeç. Janë kryesisht janë përzgjedhë ato të smurt kronike dhe ato që kanë probleme shëndetësore dhe pjesa tjetër edhe këto që vijnë. Procesi i vaksinimit po vijon paralelisht edhe për mësuesit krahas të moshuarve mbi 70 vjeç.